ka edhe dije të cilat nuk na hyn punë me këtë çështje. Për shembull dietarët thonë ato dije apo ato çështje të cilat akoma nuk kanë ndodhur, akoma nuk kanë ardhur, nuk janë realizuar, mos pyet për ta. Dhe ka qenë metodologji e selevëve tonë, e dietarëve tonë më parshëm, të cilët kur pyeteshin për diçka, thonin a ka ndodhur? Nuk ka ndodhur akoma. Le të ndodhë. Hajde më pyet. Kjo çështje, kjo lloj reagimi ose kjo lloj metode, natyrisht përdoret për ato çështje të cilat me fjalë diskutohen për shkak të polemikës dhe debatit ose dikush i kërkon për shkak të debatit. Duhet bëj debat. Shpik situata e krijon. Shpik situatat e krijon situata. Kurse për ato situata të cilat janë të parashikueshme, në bazë të premisave reale, natyrisht duhet më përgatit për ta. S'ka pikë dyshimi, se përndryshe do të kishte ecë, do të ishin ecë as dije dhe as shkenca. Bukur, pra dietarët tanë më përpashëm, që ishin edhe dietar të fesë dhe shkencës edhe dy njerëz të akiletit, me këto lloj, pra duke kërkuar, parashikuar, ndonë rezultate dhe u përpoqën me fjalë që pra ndërtuan edhe teorira apo teoreme me fjalë u përpoqën ti të realizojnë dhe të gjenë në jetën e përditshme. Ktu bëhet fjalë për çështje që s'na hyn punë. Dhe dikush i do për polemik. Për shembull, milingona e Sulejmanit, mashkull apo femër? Fruti që hangri Ademi. Çfarë fruti ishte? Bur, ai buri që është tek historia Jasinit. O xha min aqsal medinati rajulun. Jesa, dhe erdhi me i fen nga skajt e qytetin një burr duke u lodhur, pra duke me vrap. Këta si ka përmendur Allahu më nosh. Bukur? Atë s'mos e prekupo me ta. Dhe çështje të tilla, edhe në jetën e përditshme ka sa dush. Ka me fe sa dush. Pra ne në mund ta kalojmë kohën tonë vazhdimisht në polemika dhe në debate, por çështje të cilat me i fen nuk na hyn jetën tonë përditshme. Jo dytësore do ku largohemi nga thelbi. Jo vetëm dytësore, po s'kan belidhje edhe me thelbin. Për shkak të thelbi tek historia e milingonës, kush është? Që edhe një milingon kishte shqetësimin e popullit vet. Dhe kjo tregon një kohësisht mesazhi tjetër. Shikoni se çfarë mrekullie i kishte dhënë drejt ku kishte arrit, le të themi, drejt çaskaje kishte arrit mrekullia që Allahu mënduesi kishte dhënë Sulejman, që dëgjonte dhe milingon, pas kishte rëndësi se çfarë ishte milingona. Sa e gjatë, sa e shkurt. Bukur femër apo mashkull? Pa çështë e tilla njëta përditshme kemi sa dush. Pra çështja ai orientimi jo, ai s'mund të kërkimi jon, preokupimi jon dhe përpjeka jon duhet të orientohet drejt kujt? Pra fuqia që kemi ne, drejt atyre çështjeve që i shërbejnë këtyre thelbeve. Këto merret dhe zbatohet edhe ke këto boshte të mëdha që përmendëm ne, këto çështje të tauhidit. Ti do të gjesh me fjalë çështje pafund tek fusha e tauhidit, që ti mund të thosh se ka arritë çështë bukur shikimi i Zotit. A e pa pejgamberi alayhis sallam, nuk e pa Allahun më ndosh. Dy hadithe janë ato. Edhe mbaron këtu. Ti ke musliman sot me fjalë. Debat pas debate, debat pas debat, e ka pa se ka pa me fjalë. Debat e shtërm. Debat e shtërm. Në fund çfarë përfitove? Bukur, çfarë përfitove në fund? Ndërkohë që ky lloj debati ka lind pas dekës pejgamberit alayhis sallam. Dhe kësaj çështje pejgamberi nuk i ka kushtuar vëmendje. Nuk i ka shtruar me fjalë diskutim. Pran, po ç'po shikosh, kur vjen puna kemi Arraxhi, në shumë raste do gjesh edhe në për libra, që faqet pafundme diskutojnë rreth asaj. A e pa pejgamberi as e pa Allahun më ndosh? Kjo që Miraxhi kishte i qëllim tjetër komplet. Pejgamberi shkoi u taku me Zotin. Foli me Allahun e mallëshëm dhe atje ju bë obligim kush? Namazi. Kjo ishte çështja, kjo ishte kauza. Pa lartësoi Allahun e mallëshëm dhe i dha namazin. Foli me pejgambert e Zotit, në mënyrë të drejtë për drejtë. E pa nuk e pa, po çka kuptimi ka kjo? Po ja tham që e pa, pas se çfarë? Po ja tham që nuk e pa, pas se çfarë? Po më mund të thoshte që ka aludojnë ajetet dhe aludojnë edhe hadithet. Po shumë mirë, leja ashtu aluduse. Po si ajo në hadith? Po janë hadithe, nuk do të thotë që ti të merresh me ta patjetër. Se ka hadithe më të rëndësishme sa ka, sepse edhe këto hadithe kanë ardhur në kontekst. Madje pejgamberi nuk ka thënë hadith për këtë çështë. Që e kanë pasë ose kanë pa. Diskutimi është me sahabeve, me Aishës, me fjalë Ibn Abbasit radhiyallahu anhu mëjoin. Bukur? Pra ti mos u merr me ato lë debatesh, merr me çfarë? Me ato tekste, me ato me fjalë argumente nga Kurani dhe Suneti që i shërben me fjalë adhurimit të Zotit tan me fjalë në kohën tënde për të realizuar thelbet e tuja. Kjo është domethënë. Dhe dietarët japin shembuj të pafundme, fjalë për shembull, në fillimet e shekullit 20 ka pas një val, le të themi, mahnitje tek shumë e fjalë musliman, po pse edhe studius në lidhje me zbulimet shkencore që bëheshin. Bukur, dhe çdo zbulim shkencor që bëhet më njëherë thonë e ka thënë edhe Kurani. Dhe edhe sot në aktualitet nuk ka tendenca të tillë. A e thot Kurani a ka UFO apo s'ka UFO? Për çfarë si ka kjo? Ka alien apo s'ka alien? Për çfarë si ka kjo?
Po ja Paska alen, çfarë ndryshon me fjalë tek qëllimi i ekzistencës tënde, tek adhurimi i Zotit? Po ja Paska, çfarë ndryshon ai gjë? Bukur, a për kurreshti? A dhe diskutojmë. Po s'ka lidhje. Nuk është thelpsore. Po s'ka, nuk ka lidhje, s'është thelpsore fare. A sikur më thon, a ka planete të tjera apo jo? Po edhe mund të ketë. Kemi milione galaktike, pastaj çfarë? Çka ka ndryshuar që këto kohë jote? Kësaj tokë do të vi kiameti kur e ka përcaktuar Zoti. Nuk varet nga kaljen apo s'ka lien, si më thon. Bukur. Kështu që një nga fushat më faqe dietare ton mos u futni aty. Diskutimi dhe debati dhe le të themi disa konflikte që ka pas me sahabët pejgamberit alayhis salam. Në histori. Edhe është një princip shumë i madh i umrit të Abdulazizit. Ato janë gjakra që Zoti na e pastroi shpatat tona prej tyre. S'na bëri pjesë aty në konflikte. Le ti pastrojmë edhe gjuhët tona. Pra kur të flasim për sahabët e pejgamberit, flasim me nder, të flasim me respekt, të përfitojmë, jo duke konsideruar të shenjtë, s'kan qenë të shenjtë. Edhe pejgamberi si njeri nuk ka qenë i shenjtë. Alisatus, Allah më ndonjë që me rujti nga gjunafet dhe e bëri profet. Bukur, dhe i vetëm që adhurohet është Zoti. Por a lejohet që ne të qasemi jetës së sahabëve për të përfituar nga gjitha eksperiencat e tyre? Po, po jo me në jetën e gjykimit. Ky ka pas drejtë, ky ka pas drejtë, nuk përfiton gjë.